rëndësishëm se sa individi, dhe më e rëndësishëm se unë edhe është procesi i Kosovës, është shteti i Kosovës. Absolutisht i pafashëm. Fatmir Lima, dhoma ju shpall të pafajshëm për të gjitha pikët e akt akuzës. Unë ende jam i gatshëm për dëm për Kosovën. Mendon a shikues të nderuar, si e patë edhe nga sigla e misionit, mysafir ynë është njëri prej ish-komandantëve më të shquar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës dhe ish-shef i grupit parlamentar të Partisë Demokratike në Kuvendin e Kosovës, në shtetani njëri ndër drejtuesi kryesor të PDK-s, zotri Fatmir Limaj. Zotri Limaj, nisë erdhët në studion ton. Nisë të gjithë. Ju keni qenë shpesh mysafir i televizionit të Kosovës, kurse për përcjellën e procesit gjyqësor ndaj jush dhe ndaj pashtetëtarëve tuaj në Hagë, është angazhuar një ekip e gjerë kuadrës të televizionit tonë. Prandaj, tani pas 3 vitesh, kemi nderin që në emër të stafit drejtues të kolegëve tanë dhe të teleshikuesve të televizionit të Kosovës që të shohim se ardhe pas 3 vitesh në studion tonë. Andet. Në shkjo ndjenje e madhe e përgjësisë, si për ne ashtu për ju? Andet shumë. Për të kezën, natyrisht, kam vlasin që sot për e rikthejën publikë Kosova, për mes Radio Televizionit Kosovës, dhe është një kënësie veçan që kam rrasin të ju drejtohën për mes valëve të uja, gjithë qytetarëve të Kosovës, shqiptarë, ku do që janë. Së të lëjme, ne e këmi stuar në RTK, me njëherë pas këthimit tuaj nga Haga në Kosovë, por kjo intervjisë si duke pak uzat, se uzat ka stepër. Unë e di kërkesa juaj, që ishte krejt normale që sa më parë të jemi në studion të uaj, për dhe dëshira qytetarëve të Kosovës, në është për të bashkëviseduar për mes Radio Televizion të Kosovës me mua, ka qenë edhe e pritëshme, ose më mirë me thane në përmire e pa diskutueshme, mirë po shpresoj që edhe ju dhe qytetarët të Kosovës me kanë mirë kuptuar me vetë faktin që unë e kam pasë nevojë, për asë gjithasht pak të pushoj, në familjen time, pastaj të shoh dhe të përcjell zhvillimet politike që kanë ndodhur në Kosovë, anë të shoh dilemë që unë kam përcjellur nga atje, po është ndryshe kur je mëna për në Kosovë, dhe kam shvizuar rastin gjatë kësaj periudhe, për shembull që takohem me shumë miq, njerëz të skenës politike në Kosovë, qytetarë të rëndomt, njerëz të fushave të ndryshme intelektualë tonë, me qëllim që të kemë sa më shumë informacionin mbi zhvillimin dhe vendin tonë. Prandaj, mendoj që kjo kohë pushimi ka qenë e nevojshme për mua personalisht dhe shpresoj që asë ju asë qytetarët e Kosovës nuk do ta shohim për të madhe, ndoshta nivon estetik dhe për drejtim qytetarëve të Kosovës. Ndoshta që ka kaluar një kohë nga përfundimi i procesit që shohin në Hagë, disa pyetje lidhur me të janë të pashmangshme në këtë bisedë të parë me ju. Ju dhe dëshmitarët e mbrojtjes, por edhe ata të prokurorisë, keni hudhër poshtë të gjitha akuzat e prokurorisë dhe të qarqeve anti-OÇK. A kishit vështirë që të mbroni Kosovën dhe vlerët e luftës ushtrisë qlirimtare të Kosovës në Hagë? Ne për procesi gjyqësor në Hagë ka pas një të mirë se për mes Radio Televizionit tuaj qytetarët të Kosovës kanë pas mundësi ta shohin dhe ta përcjellin pothuajse tërësi zhvillime siç kanë ndodhur atje dhe më me vënë se pjesa dëmuesi qytetarëve të Kosovës e kanë përcjellë dhe ka pas zhvillime se si kanë shkuar gjithë procesi gjyqësor. Patyshim nuk është lehtë të jesh në situata të tilla. Nuk është situata të tilla dhe në rrethana krejtë tjera është vështirë, po sidoqoftë jetë ne arritëm me mundësi dhe kapacitetet tona që të bëjmë asgjë më tepër për të mundohemi të tregojmë të vërtetën. Atë vërtetja bëjmë të njohër gjykatës, po dhe përmes gjykatës ja bëjmë të njohër dhe opinionin ndërkombëtar, dhe atyre vendorët të cilët kanë qenë e nevojshme të njohin të vërtetën dhe të njohin gjërat të cilat kanë ndodhur në një periudhë caktuar kohore, shumë të rëndësishme. Në shfrytëzim të falenderoj të gjithë dëshmitarët, si nga ana ata që thirrën në emër të prokurorisë, po edhe të mbrojtjes të cilët kanë bërë me qëndrim të drejtë, të cilët nuk kanë hezituar për të thënë të vërtetën, ashtu siç kanë ditur dhe kanë parë, po sa që është i falenderoj dëshmitarët nga
komunitetin ndërkombëtar, domethënë statusit ndërkombëtar të cilët mund të thënë që kanë qenë jashtëzakonisht të drejtë për drejtë jashtëzakonisht të sinqertë në deklarimet e tyre, deklarimet të cilat se dëshmitë të cilat kanë ndihmuar jo mua personalisht, por kanë ndihmuar procesin në gjyqësorin e Hagës, kanë ndihmuar vetë gjykatën, sepse konsideroj që gjykatës së Hagës i ka interesuar e vërteta. Dhe mendoj që ajo vërtetë dhe kjo e vërtetë thënë nga ta dëshmitar ka qenë në shërbim të paqes, në shërbim të rujtjes së kredibilitetit të gjykatës së Hagës. Ju gjatë dëshmisë suaj po si e keni deklaruar se në shërbimin e gjendë keni ndier veten jetim. Pse? Ndoshta nuk ka qenë plotësisht e sqaruar sepse në proceset e tjera gjyqësore, në procesin e dëshmisë duhet të ishte kufizuar vetëm në çështje materiale të cilat i interesojnë gjykatës në rast. Dhe prandaj në shumë deklarimet të mia kanë qenë përkufizuar të flitet ajo që është në interes të gjykatës, ato që gjykata konsideron të domosdoshme për të ditur, duhet të ikur fjalorit politik edhe ditor të cilat nuk kanë peshë për gjykatën, prandaj në shumë raste kemi qenë të kufizuar në drejtimet që t'i abim sa më afër të vërtetën tonë gjykatës. E kam thënë fjalën të cilën e thatë ju për shumë arsye. Një nga arsyeja është se duke shequar të burgosit e tjerë në gjykatë atje në Schwenningen, domethënë në Hagë, të gjithë kanë qenë të mbrojtur ose kanë qenë të interesuar nga qeveritë e tyre përkatëse, nësa ne, Shqiptarët të tre, sa ishëm nga të kohë, o pasaj në ardhënët e tjerët, nuk kemi pasur një përkujdesje institucionale, një interesim institucional nga ona e vendit tonë. Unë kam qenë i vendishëm atëherë dhe jam sot se institucionet vendore nuk kanë pasur kompetenca ku ta diunë për bërë hapat të nësishëm, me gjithë atëherë kam qenë i bindur, jam edhe sot se institucionet vendore kosovare kanë mundur se paku të interesohen dhe të marrin komunikimi me qytetarët e tyre. Ne në fund fundit jemi qytetarë të Kosovës dhe si tillë ka qenë obligim institucioneve vendore që të kenë këtë komunikim me qytetarët e tyre për drejtësi. Atje kemi pas statusin ende të pafajshëm, duhet të pagjykuar. Nuk është mirë të distancohet vendi nga qytetari i saj derisa të përskryjë procesi gjyqësor, dhe sa të kryen të gjitha formalitetet që duhet kryer. Në që kërën kërën institucionet tonë, konkretisht në mbrojtjen tuaj profesionale? Edhe deshta ta vazhdojnë një qështje që mendojnë shumë edhe si e vërteta atje ka qenë interes Kosovës, edhe sot është në interes Kosovës. Nëse jo për diçka tjetër, vendi tonë, institucioneve tona, u duhet e vërteta, sepse e vërteta dhe mbrojtja e drejtësisë do t'i shërben të armërisë vendit tonë, do t'i shërben të proceseve demokratike në Kosovë. Për këtë fakt, duhet ne të përkujdesemi për njerëz të cilët i kemi në Hagë. Në nuk është rasti vetëm tash, vetë plasim vetëm për Hagën, po, është momenti i fundit ku mendoj që kapacitetet e institucioneve tona kanë shkuar në zhvillim e sipër dhe janë aq të zhvilluar sa që duhet fillojnë për kujdesin edhe për qytetarët e Kosovës që janë jashtë Kosovës. Këto kanë fjalën për ndërgjimtarë, të cilët kanë probleme të përgjithshme ditore. Dhe nuk duhet heqim dorë aq lehtë nga qytetari ynë. Fund fundit njerëzit të cilët kanë qenë të akuzuar në Hagë dhe janë të akuzuar në Hagë, nuk janë shkuar për çështje të tyre private. Dhe është shumë e rëndësishme përfundimi të proceseve gjyqësore. Është shumë e rëndësishme që ne t'ju ofrojmë të gjitha mundësitë për të ardhur drejt e vërteta, për të kuptuar e vërtetën, jo për të mbrojtur krimin, po për të zbardhur të vërtetën, se zbardhja e vërtetës e luftës vështirëqindrore të Kosovës, mbrojtja e të vërtetës nga pjesëtarët e UÇK-s dhe ndihma e institucioneve për të mbrojtur këtë vërtetë është në shërbim Kosovës. Unë nuk kam thënë rastisht në parlamentin e Kosovës se vërteta ushtarit të UÇK-s është e vërtetë e Kosovës. Ky është një fakt. Ne kemi kaluar një periudhë të caktuar kohore të lavdishme, si rezultat i cilës Kosova ka lirinë. Dhe nuk mund dikush asnjëherë të heq dorë ose të kthejë shpinën nga zhvillimet që kanë ndodhur në atë kohë, dhe njerëzit të lejen dhe të ballafaqohen individualisht me fatin e tyre, sepse ata atje nuk janë për çështjet e tyre personale, individuale, po thjesht janë nga se këtu kanë ndodhur një proces, kanë ndodhur një luftë, në të cilën luftë, pas luftës dikush ka shpallur dyshime se ka mujtë ndodhë krimet të cilat janë veprimet të cilat janë të dënueshme. Dhe është e drejtë e tyre, e drejtë e sicilit, që të paraqet dyshime se ka ndodhë diçka jo ligjore. Sikur që është e drejta e jone për të dëshmuar, argumentuar se
nuk ka ndodh gjëra të tila për cilat pretendohet nga pala akuze në Kosovë. Sa e ka ndryshmuar konkretisht institucionet tonë që të thënë që të mbroni luftën e UÇK-s në Hag? Po mendoj që qytetarët të Kosovës në përgjithësi dhe institucionet e dinë ndihmën e tyre, në tashmë duhet të flas për veten time. Po duhet të flas më tepër për djemtë të cilët janë atje. Ju dini që atje është Aladin Bala, është Lej Ibrahime dhe Idriz Bala. Në qëse s'kanë bërë deri me tani, rras, ashtu si shkanë tjerën dhe në kuvendin e Kosovës, që tani të tje, që ofronë të gjitha mundësit dhe ndihme të tyre njëzve që janë atje, sepse oprimi mundësit të ta për të dëshmuar të vërtetën e tyre, përse i po thamë, është një interes të bandit tonë, është një interes të ardhmërisë Kosovës. Kosova duhet të jenë ndërtimin e shtetit pa hipoteka, Kosova duhet të ndërtoj historinë e saj të re pa dilema. Dilemat historike Kosovës dhe Shqiptarëve kanë sjellë të lashe me të kaluarën. Mendoj që jam shkuar kur të gjitha dilemat, sado qofshin ato të dhimbshme, e vërteta duhet të dalë në sheshi. Dhe mendoj që institucionet vendore, kjo është obligim i parësor për ta bërë, për ta ndryshuar të vërtetën e vendit të tyre dhe për të ecur përpara. Gjatë kohës së qëndrimit tuaj dhe të bashkëtarëve tuaj në Hagë, ju kanë mbështetur qytetarët e Kosovës. Po ashtu edhe pas krimit tuaj nga Haga, ju kanë vizituar në vendin e tuaj qindra mijëra qytetarë nga gjitha viset etnike shqiptare. Si e konsideroni ju këtë mbështetje të tyre? S'ka diskutim unë këtu. Ndoshta ajo që neve na kanë bajtur atje gjatë gjithë kohës, e kanë thënë në shumë raste përsërisë edhe tani që në momentit kur s'kan funksionuar ata që duhet të funksionojnë, përse i kanë shprej aja që i kanë bajtur shqiptarët me, jo me vite, po të thënë ndoshta me shekuj, ndjenja solidaritetit dhe ndihmës e njëri tjetrit. Prandaj edhe në këtë rastin tonë, duke falendëruar qytetarët e Kosovës, duke falendëruar mbrojtësit tanë që punojnë jetojnë në perëndim, duke falendëruar firmat në ndryshme të cilat kanë ndihmuar vullnetarisht, në kanë ndihmuar në gjitha drejtimet që të bëjnë sa më lehtë qëndrimin tonë atje, pasaj të ndihmojnë familjet tonë në shkurë e ardhje, kanë ndihmuar në mjetë financiare për qëndrimin tonë atje, në më tha kanë qenë ndihmë e gjithë nga qytetarët e Kosovës, po ashtu, kanë qenë me qindra dhe mijëra qytetarët të cilat spontanisht vullnetarisht kanë ardhë, në kanë vizituar, në kanë lecuar gjendin që në kemi qenë ne, në kanë mobilizuar, në kanë dhënë vunet për të qëndruar, për të qëndruar në situatët që në kemi qenë, me qëllim që të kemi të vërtetën tonë, me qëllim që të mbrojmë luftën tonë shërimtare. Dhe mendoj që si gjithë herë dhe këtë ardhë qytetarët e Kosovës kanë qenë burimi i vullnetit tonë, burimi i forcës tonë dhe burimi e asaj që e ka vlet për sakrifikuar për këtë vend dhe për këta njerëz. Edhe herë, unë mund të them që tri vitet e mija të qëndrimit në Hagë është dëshmuar në mënyrë të pa dyshim se ky vend e ka vlerë ashtu siç kam thënë, jo 1 milion jetë, por më tepër e ka vlerë për dhënë për ta, sepse këta njerëz pavarësisht problemeve të përditshme që kanë, pavarësisht vështirësive me që ballafaqohen, gjithmonë kanë gjetur kohën dhe mundësinë për të shprehur solidaritetin me neve dhe për të na dhënë motiv dhe forcë që dhe ne atje në mënyrë më të mirë të mundshme të mbrojmë veten tonë dhe të vërtetën për vendin tonë. Tani të kthejme disa pyetje më aktuale. Pas 2 muajsh e gjysë kthimi në Prishtinë, ju jeni rikthyer në skenën politike të Kosovës. Cili do të jetë roli juaj në Partinë Demokratike të Kosovës, në mesin e bashkëpunëtarëve tuaj, bashkëthemeluesit së cilës partie keni qenë edhe ju? Unë para se ai nuk dua ti edhe herë ti falenderoj gjithë qytetarët e Kosovës. Ato që thash më herët e vullnet, duhet ta them ta cekin një që mendoj është e rëndësishme. Gjatë kohës sa ne kemi qëndruar në Hagë për të solidarizuar, për të na dhënë mbështetje dhe përkrahje në Kosovë për herë të parë, nëse jo, unë mendoj për herë të parë të paktën. Qytetarët e Kosovës kanë reaguar si qytetarë, si popull, jo mbi baza partijake. Mbështetja që është treguar në qytetet e Kosovës ndaj nesh, po dhe ne mergim, a ka qenë një mbështetje gjithë popullit Kosovës, po dhe thënë pa dallim të përkatësie partijake. Kjo për mua ka qenë një shenjë vlerësuese të veprimeve të mija para se të shkojnë Hagë, që të regonë se veprimtaria ime politike dhe edhe luftarake ka qenë veprimtari në shërbim të vendit tim, nuk ka qenë veprimtari në ngushtë partijake, në qëllim partijake. Po ja që në jetën demokratike dhe në cilën jetojmë ne, pa dyshim që partitë politike janë institucionet të cilat janë instrumente për mes të cilat njëri ndërton vizionin e ti dhe vizion që dëshëran të ofreqet qytetarëve të Kosovës për të ndërtuar ardhmërinë e tyre. A është një institucion demokratik për mes të cilat shkon e merë dheqen në shtetit dhe
e paraqet vizionin për të mirën e vendit tyre. Prandaj, unë kërë e marrë në Prishtinë, këmë thonë qytetarëve të Kosovës se kjo është partia e Kosovës. Këmë thonë për arsye se kam di që aty ka njerëz të bindjeve të ndryshme politike. Njerëz të cilët aty e kanë tekaluar atë vi partijake. Ky ka qenë një reagim gjithë popullor. Unë i premtoj sonte qytetarëve të Kosovës, pavarësisht në cilën forcë politike janë, pavarësisht pa bindje politike janë, veprimtaria ime politike nuk do të jetë veprimtari politike partijake, po do të jetë veprimtari politike në kuadrin e Partisë Demokratike të Kosovës e në shërbim të Kosovës dhe gjithë qytetarëve të saj. Partia Demokratike e Kosovës ose Partitë Politike në Kosovë, pa ne pastani janë të ngushta për vizionet shtetëformuese. Ne duhet të përdorim partitë politike për të ndërtuar shtetin. Unë kështu e kam konceptuar gjithmonë partinë politike, kështu e konceptuar e sëtë dhe aktiviteti janë partijak është në shërbim të Kosovës, ku përmes Partisë Demokratike të Kosovës, që unë i besoj në vizionin e saj, në qëndrimet e saj, do të arrim që atë vizion të jetë në shërbim e gjitha qytetarët të Kosovës. Pra ndaj, siguroj dhe jetë që veprimtaria ime politike do të jetë veprimtari në shërbim të gjithë qytetarëve të Kosovës dhe në shërbim të vendit për të ecur drejt armërisë dhe perspektivës të vendit tonë. Tani, normalisht që unë jam aktivizuar në jetën politike të Kosovës, dhe këtë normal që jam kthyer në Partinë Demokratike të Kosovës, në partitë të cilën kam qenë bashkëthemelues. Jam thyer në Partinë Demokratike të Kosovës, në aty ku kam lënë, nga se jam thamelues i saj, nga se besoj në vizionin e saj politik, nga se besoj në potencialin demokratik, besoj në resurset njerëzore që ka ajo parti në anën e saj, dhe jam i bindur që Partia Demokratike e Kosovës do të di që në këto rrethonat e reja të ndërtoj, të vazhdoj, të ndryshoj çdo ditë, që vizioni i saj të gjendë vend dhe përkraje sa më të madhe në mesin qytetarëve të Kosovës, që vizioni i saj të jetë vizion modern për një shtet demokratik e funksional. Unë jam i bindur që me gjithë bashkëveprimtarët tonë do dim të ecim me kohën të bëjmë dyshimet edukate. Vetëm njerëzit që ndryshojnë ecin përpara. Kjo është thënie nuk është e zbuluar, është thënë herët. Edhe thënia e cila tregon qartë se vendet e cilat kanë vazhduar në ndryshime kanë ecur përpara. Prandaj edhe ne shpresojmë që me ndryshimet, duke përshtatur rrethanat kohore, për të kaluar sfidën me çfarë bëhet, me çfarë vendi ynë, shoqëria jonë do të dimë të gjejmë vendin tonë për të luajtur rolin konstruktiv të domosdoshëm në shërbim të atij. Në opinionin e mos në disa media ka pas shkrimet e tila ku është thënë se Kinse Fatmi Limaj ka pas dilema se të kthehet apo mos kthehet në PDK dhe po mendon të formoj parti të re politike. Së në të vërtet e këto? Ata të se të menjojnë mua din që dy gjërat që s'ka mundë dhe zotë mund kur të me infektojnë janë karika dhe paraja. Dhe më thamë, unë e kem njëri u i cili mund të dhe të bëja një hap të tilë. Dilema që në shpallin në këtë arsyshme, me vetë faktin pushimi im të ofër 3 mujor njësit, kam pas arsyje të shpallin të shpallin dilema tila, për ndoshta kallet të tjilë të që janë të dëshkruar, kallet të tjilë që presin. Në më thonë ka nga njës të saktuar, njës të ndryshëm, mendimet të ndryshme që janë për të respektuar. Po thonë për sëri, ndoshta kjo fazë pushimit e 3 mujor, ndoshta e kanë ndihmuar këtyre dilemave. Për mua personalisht, asnjëherë nuk ka pas dilemë. Ose unë e një, të pak të mendoj që një e njëri që i nuk ka dilemë në përcaktimet e ti. Po unë ka, dhe vetëm një që kam pas nevoj, e kam thamë në fillim, kam nevoj për të pushuar, dhe asë njërës kam pas në dilemë se ku duhet këthyret. Dilemat me të e për duhet i shumë në atës se që ka duhet bërë në tarnë. Balavashim me problem që të bëtë faqomi, që sa më mjetë i kalorën të fazën me cilat jemi tani, të e për të rëndësishme, unë jam i sigurt, të pak të mendoj që do të jep kontributin tem në kadrët e mekanizmit, ose në kadrët e Partisë Demokratike të Kosovës, bashku me edhe me bashkëliptarët e mi, pa e që është me rësishme edhe me forësa tjera politike. Koha sot është këtë ndryshe, mendoj që është moment i fundi ku forësat politike kosovare, njerëzit duhet të mlidhen, dhe të mlidhen rreth koncepte, edhe vizioneve në shërbim të vendit. Kosovës e ti duhet njerëz me ide shtetë për muse, po edhe me ide shtetë ndërtuese. Dhe nuk është më rëndësi se në cilën forcë politike janë ata njerëz. Më rëndësi që ata njerëz në ecje sipër ta gjejnë njëri tjetrin, ta mbështesin njëri tjetrin dhe ta ndërtojnë këtë shtet të cilën me vite shekuj njerëzit kanë pritur, kanë dhënë çdo gjë, kanë sakrifikuar qytetarët e Kosovës dhe meritojnë, nëse ku jo kur gjë tjetër, një sjellje të ndershme tonën të sinqertë dhe të përbashkët në realizimin e këtyre interesave të tyre. Mbrëm në hotelin Viktoria në Prishtinë, Partia Demokratike e Kosovës organizoi një sulm në këtë rast, në rastin e rikthimit tuaj në këtë parti. Si u pyet ky hapi juaj
nga përfaqësuesit e institucioneve ndërkombëtare dhe atyre vendore dhe mosafirëve të tjerë që ishin pranishëm në këtë solemnitet. Po, mendoj që është pyetje e mirë, megjithatë kjo pyetje duhet të drejtohet atyre, unë jam ndihmier, ndërkohë se është një akt më tepër një mirë pritje nga strukturat partijake, një rifillimi im ose vazhdimi punës ku kam lënë e cila mundoj prej para 3 viteve dhe normalisht një ndihet mirë kur është në mesin atyre të cilët së bashku kanë ndërtuar diçka. Ne unë jam i bindur që ne kemi ndërtuar një mekanizëm politik, unë jam i bindur që ne kemi ndërtuar një vizion të ri politik, vizion që duhet quar për para, duke shkuar, duke reformuar, duke e përshtatur kohë dhe rrethana me cilë përvelen Kosova. Shikos të ndëruar, në vijem të ndjekim disa opinionet të personalitetve të jetës politike dhe të asaj publike nga Kosova dhe Shqipëria lidhën me rikthimin e Zotit Limaj në jetën politike. Besojmë se rezia do të reagojë sa më shpejt dhe do të ndjekim këtë kronik. Cili është vlerësimi juaj për rikthimin apo më mirë po them për vazhdimin e aktivitetit politik të Zotit Zoti Limaj në Partinë Demokratike të Kosovës dhe përgjithsisht në punën tonë politike? Po, unë shpresoj se kthimi Fatmir Limajt në jetën politike dhe shoqërore të Kosovës do të jetë një moment i ri dhe do të japë impulse të reja dhe dinamizëm të ri, jo vetëm jetës politike, por do të thoshë më gjerë dhe shoqërore, sepse Fatmir Limaj, ndonëse i ri me moshë, është një personalitet i formuar, një njeri me interesime të gjera, një njeri i cili karakterizohet nga guximi, vendosmëria, qartësia e mendimit dhe gjykimit, dhe këto cilësi të tij, këto virtyte të tija i ka dëshmuar tashmë edhe në luftë edhe në paqe. Unë shpresoj se kthimi i Fatmir Limajt në jetën shoqërore dhe politike të Kosovës, pas kësaj që përfitoi me tribunalin e Hagës dhe pas këtë përvojës që ka krijuar, do të japë, si thash, nxitje të re politikës shqiptare, politikës së Kosovës, sidomos në këto momente vendimtare, po unë shpresoj se Fatmir Limaj dhe shokët e tij, të cilët e kanë edhe kapitalin e luftës, do të ndikojnë që në jetën tonë të frenohen disa dukuri negative, të cilat fatkeqësisht kanë metastazuar shumë, dhe shpresoj se Fatmir Limaj, që është njëkohësisht me sa e di unë edhe një dashamir i artit, letërsisë dhe kulturës, do të ndikojë që kjo shoqëri të kushtojë më shumë rëndësi asaj pjesë të vlerave të veta që përbëjnë identitetin e saj. Fatmiri, në këto rrethana, në këto ditë vështira të Kosovës, është i mirëseardhur dhe kontributi i tij është i jashtëzakonshëm. Ai ka gjetë një strukturë të organizuar ashtu duhet që ka lënë, por ai sot e ka një rrethon krejt të reja politike dhe në këto rrethana të reja politike Fatmiri ka mundësi dhe do ta jetë kontributin e vetë në maksimum që Kosova të jetë një shtet demokratik i pavarur dhe sovran për gjithë qytetarët e saj. Mendoj që Fatmir në Partinë Demokratike e ka hapsinën e mjaftueshme, e ka mundësinë që ta jep kontributin e vet, e ka vetë mundësi që të triumfojë pikërisht me politikën dhe me elanin e vet, me guximin e vet, me lakmësinë e vet politike që e ka, ai ta shfrytëzoj këtë mundësi që tetin që Kosovë edhe një hap më përpara dhe më shpejt. Mendoj se Fatmir Limaj është një vlerë politiko-ushtarake e mirë njohur në jo vetëm qarqet e Kosovës, por edhe qarqet shqiptare dhe qarqet ndërkombëtare. Kthimi i tij nga Haga në mënyrë triumfuese, që shënoi jo vetëm fitoren e tij dhe të shokëve tij, por edhe të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, është një kapital i ri që e plotëson personalitetin politik të Limajt dhe kthimi i tij tash në jetën politike mendoj se është drejt për së drejtin një kontribut në fuqizimin e proceseve politike në Kosovë dhe kur të merret parasysh që ne jemi tani në fazën e statusit final të Kosovës, mendoj se Limaj mund të sjellë shumë pra këti procesi dhe unë e kam thënë edhe herave tjera që ai është i nevojshëm edhe në grupin negociator, por është një nevojshëm të inkorporohet edhe në strukturat udhëhecse të Kosovës në mënyrë që
atë çka e ka kriju me triumfin mbi drejtësinë ndërkombëtare, le të jetë pjesë e themeleve të shtetit të Kosovës, por edhe afirmimeve tona euroatlantike. Së është një zemër e madhe, së është një, si them, një preher i madh ku do t'i pranoj të gjithë ata që ja duan të vijnë në Kosovës, natyrisht. Ai, ja dëshroj fitoren Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme që është shumë normale për çdo parti politike në cilën ti punon, por mbi gjitha mbi fitoren e Partisë Demokratike ai ishte për fitoren e Kosovës si shtet dhe fitoren e gjitha tyre forcave që në një mënyrë apo një tjetër me kaçik të vetin kontribuojnë për atë fitore, kontribuojnë për atë qytetësi. Nuk për këtë Fatmiri ishte i madh se në asnjë sekond nuk foli për dhëmbjet e veta, nuk foli për gjithë ato travaje të cilat ai ka përjetuar, por gjatë tankos foli për ne dhe duke dëgjuar atë shihja një politikan të së ardhmes, një politikan që besoi jo vetëm që Kosovës i nevojitet, po i nevojitet edhe rajonit edhe Evropës. Tërton, a e është një rinë që kërkon në të në vërsi, nuk ka para gjykime, jashtrim dollet në gjithkujt. A e që është e mirë se Fatmiri mund tjetë një prej garantuzve kryesor të asaj që quhet edhe levizje lirë, edhe shtirje dorës nga të atyret në cilët dikur kanë qenë anën e kundërt, ose edhe më mirë që Fatmiri mund ndërtoj një politik të tillë të afërsisë me minoritetet, po Fatmir Limaj është njeri i së ardhmes të vendit, unë besoj që edhe shpresoj që ai do ta bëj atë që ka premtuar, do ta bëj atë që e ka synim, vizionin. Mendim keni për rikthimin e tij në politikë? Mua më vjen mirë që zoti Lime më së fundi erdhi në tokën e vet, për cilën e ka luftuar bashkë me shokët e vet. Dhe edhe një herë tregoi që akuzat e ngritura ndaj luftëtarëve të UÇK-s kanë qenë të pa baza, me dokumenta ndoshta të influencuar nga qaqet serbe. Dhe më mirë vonë se kur zoti Lime është kthyer përsëri dhe unë mendoj që ai ka shumë për të dhënë jetës politike në Kosovë. Ne emër dhe të atyre shokëve të ti, që sot nuk ndodhëm të gjallë midis nesh, dhe ka një amanet dhe ka një mision për të parë sa më shpejt Kosovën të pavarur, bashkë me gjithë forcat politike që janë shprehur në favor të këtij opsioni. Pra, zoti Limaj, analistët, politikanët dhe gjitha mediat, rikthimin të ujnë në PDK e shohin si rast të mirë për reformime e kësaj partije. Cilë është komenti juaj, lidhë me këta? Normalisht, e njerëzit, unë i falenderoj të rekomendët të dy njerëzit presin, nga unë e shukur, po dhe nga klasa politikë në tërësi për të realizuar synimet tona, a synimet tona të përgjithshme po dhe individuale. Nësë arrojmë se nuk është qëse statusit krejt që ka duhet për në Kosovë, për e shpesoj që angazhimet e mija do t'jenë në shërbim të këti vendi, do t'jenë dhe të mirë, matë mirë të mëshme të prezentuar edhe të në veprim e Sipës bashku me bashkë mendimtarët të mi, bashkë vërbimtarët tanë, po dhe me klasën politike në tërësi në Kosovë. Une përsëri sigurisht që do të angazhohemi, do të punojmë që të mos i dëshpërojmë njerëzit. Ajo që është rëndësishme sot në Kosovë, qytetarët në Kosovës nuk uzojmë të dëshpërojmë edhe ashtu mjaft i dëshpëruar. Në qoftë se këtini ti qytetarët Kosovës sot janë merë shpresën, e cila vetëm ajo që kanë mbetur, atëherë është të pyetemi çka duhet jetuar. Unë mendoj që është momenti i fundit ku ne si klasë politike duhet para së gjithash të jemi të sinqertë dhe transparent me njerëzit tanë, me qytetarët e Kosovës. Së do e dhimbshme qoftë ajo vërtet, është momenti i fundit ku politikani i Kosovës nuk uzen të bën politikë me qytetarin e saj. Duhet t'ia thotë të vërtetën, duhet t'ia thotë gjëra që e presin, duhet t'i tregojë qartë për procesin politik. Nëse po shkojnë se në fund fundit shtohet pyetja për çka bëhet politika, në kryet e çkapit jemi na dhe në shërbim të kujt jemi. Ne jemi në shërbim të tyre qytetarëve, jo qytetarë në shërbim tonin. Jo ne ata të cilë, nuk kemi kush pa të drejtë për të rezervuar informacion ne kur dojmë qëllim qytetarët. Ato duhet të ipe sepse veprimtaria dhe në politike ka efektet e drejtë për drejta në jetën e përdiqme të qytetarit Kosovës. Dhe ai njeri, ai qytetar, ka të drejtë të di se në qëfar drejtimi po dheq klasa politike ose institucionet të vendit, në qëfar drejtimi o të dheq armërin e ti dhe fëmive të ti. Prandaj, unë mendoj, dhe besoj shumë që në këtë drejtim do të mundohem të japë kontributin tim që para se gjithë fashtimi të transparent para njerëzve tonë dhe të bëjmë atë që duhet bërë.
Thuhet se ky vit është shumë vendimtar për Kosovën. Këtë ditë është aktuale vendosja e statusit përfundimtar të Kosovës. Si e shmoni ju disponimin e faktorit ndërkombëtar për të realizuar ëndrrën e kahmëtshme të popullit të Kosovës për pavarësi dhe shtetë suveran? Po më duket që gjërat janë qarta në raport me faktorin ndërkombëtar. Mesazhet nga faktori ndërkombëtar asnjëherë nuk kanë qenë më të qarta për Kosovën. Edhe për politikanët, po edhe për vetë qytetarët e Kosovës. Problemi është aty që mesazhet e komunitetit ndërkombëtar duhet të përkthehen, nëse mund ta them lirë simbolike, të interpretohen ashtu siç vijnë, të interpretojnë qytetarët për ta kuptuar qytetarët. Jo. Nuk është mirë që mesazhet e faktorit ndërkombëtar të ndryshojnë sipas tekës dhe dëshirave tona. Unë mendoj që njerëzit duhet të thuhet qartë cili është mendimi, çka pret faktori ndërkombëtar nga Kosova. Jo, ne jemi dëshmitarë të zhvillimeve të fundit të disa deklarimeve nga faktorët ndryshëm ndërkombëtar shumë të rëndësishëm për procesin e Kosovës. Dhe mendoj që janë jashtëzakonisht impresionuese dhe premtuese deklarimet e fundit. Edhe ne kishim sigurinë ndërsa që ishte, po ato deklarimet e profesorit të Britanisë Madhe nuk kanë mëse të qarta se në çfarë drejtimi po shkon Kosova. Po unë kam si shpreh që më tepër mirëmi ne si faktori politik në Kosovë, çka ne duhet bëjmë se sa të vazhdojmë ndesimi me atë çka thonë faktori ndërkombëtar. Detyra që ne duhet i kryejmë nuk do të na kryejë faktori ndërkombëtar. Ato duhet i kryejmë ne dhe ne duhet të ballafaqohemi me vështësitë dhe problemet që janë në kanë paraqitur dhe do të na paraqiten në procesin e sipër. Është detyrë e kësaj klase politike të shkojmë te qytetari, të flasim me qytetarin dhe t'i tregojmë qartë për problemet me cilat po ballafaqohemi, detyrat e cilat duhet i kryejmë, obligimet tona të cilat na presin. Ideja e standardeve të famshme që unë i quaj më tepër kriteret demokratike. Njerëzit të Kosovës kanë përshtypjen që nuk e kanë të qartë çka në realitet janë ato kritere demokratike. Kanë përshtypjen që nuk ju ka shpjeguar, së sqaruar deri në fund çka në realitet janë këto kritere ose standarde. Nuk mjafton të përmendëm se të reklamuar standardet në për televizionin me një fazë reklamash, ose për mes transparentet ndryshme në posterat, ndryshme në për rrugët e qytetet e Prishtines, ose me ndonjë vizit atë hëkt në ndonjë vend ose vend tjetër. Njerëzve duhet t'ju sqarohet me gjuhën që e kuptojnë, se kriteret ose standardet demokratike janë ato të cilat cilin mjeqenje, ato të cilat izbusin problemi sociale, ato të cilat e luftojnë korrupsionin, ato të cilat e krijojnë sigurinë për gjithë qytetarët e Kosovës, ato të cilat kriminalet nuk i lënë në rrugën e fshatit, por duhet ta marrin ato të cilat e meritojnë, se qëllimi dhe orientimi kryesor i këtyre kriteleve ose standardeve demokratike nuk janë pengesë për jetën tonë, nuk janë pengesë për statusin e Kosovës, por janë diçka të domosdoshme për shoqërinë kosovare, se është një shërbim të armërisë së fëmijëve tanë. Se ato standarde nuk janë paraqitur për të na penguar procesin rrugën përpara, por ato standarde janë para së gjitha për ta modernizuar shoqërinë kosovare, për ta ndërtuar këtë shtet që po e presim, shteti që do të jetë funksional dhe do të jetë në shërbim para së gjitha të vetë qytetarit. Domethënë, këto gjëra duhet të bisedohet drejt për drejt me qytetarin dhe jo të thuhet nga distanca. Unë nuk mund ta pranoj që në jetën mirë, ashtu siç vjen faktori ndërkombëtar, ne sharon disa gjëra, të njëjtën sjellje ta kemi në klasa politike. Nëse faktori ndërkombëtar e bën mesazhin ndaj Prishtinë, një mesazh që është në shërbim të këtij vendi. Faktori ose klasa politike e Kosovës ka për obligim këtë mesazh ta largojë jashtë Prishtinës të shkojë sepse në cep Kosovës ta shpëndoj. Politika ne duhet ta kemi qartë. Qytetarët e Kosovës nuk mendojnë çysh mendojnë katër restorane në Prishtinë. Ka njerëz në Kosovë që ma shpesh kanë shkuar në Shkup se që ndonë nga Prishtina. Duhet shkojnë gjdo pjesë të vendit tonë, të mas pari, të njimi me probleme dhe shqecime që kanë qytetarët tonë. Dhe duke njohën ato probleme, duke sharuar njerëzit, duke të reguar për pamundësi që kemi, se është të vërte që ne jemi në gjendit shtirë, dhe nuk është letë të përmbushën ato që ka presin qytetarët. Mi pa shumë e letë, dhe nëse e letë për të shkuar të biseduar me ata njerëz. Mos harroj më një gjë, ato që sot janë duke sakrifikuar qytetarët e Kosovës janë duke sakrifikuar në statusin final të Kosovës. Gjithë ato probleme sociale që kanë, gjithë ato vështirësi ekonomike me cilat bërë faqohen, ato janë duke bërë për një çmim, për çmimin e shtetit të Kosovës. Po
ne duhet të shkojmë atje, pranë tyre, të sqarojmë, të bisedojmë, të tregojmë çfarë gjendje jemi. Po ashtu tregojmë që këto mesazhe që na vijnë nga miqtë tanë ndërkombëtar nuk janë pengesa, por janë shërbimi tonë, në shërbim vendit tonë. Dhe unë shpresoj që klasa politike e Kosovës do të flasë me gjuhën që e kuptojnë njerëzit e tyre, qytetarët e Kosovës. Klasa politike e Kosovës më shumë duhet të flasë për qytetarën e saj dhe në shërbim të qytetarës saj sa për të kënaqur dikon tjetër. Sepse mendoj që qelësi i një procesi të mirë fillë dhe të shëndosh, qelësi një komunikimi të shëndosh mes klasë politike dhe qytetarët e Kosovës është transparenca, sinceriteti, ashtu si që në gjërat duhet të thuhen. Në hëmija herë kanë dëshmu këta njerëz se letë është qeveriset me qytetarët e Kosovës. Sepse ata janë gatshëm, ende të sakrifikojnë, ende të ballafaqohen me këtë vështirësi në emër një çështje më të madhe. Mirë po, njerëzit tonë, ata irritohen në qoftë se shohin se veprimet tona nuk shkojnë në drejtimin e duhur. Veprimet tona irritojnë qytetarët e Kosovës, ja kthejnë shpinën qytetarëve të Kosovës, këto janë gjëra të cilat do ta dëmtojnë procesin e Kosovës. Unë shpresoj që ne, si klasë politike, do të jemi në kryer të detyrës, do të jemi para së gjithash edhe të përgjeshëm, edhe të ndershëm, por edhe transparent para njerëzve tonë. Kështu evitojmë edhe respektin nga faktori ndërkombëtar. Po çka mendoni për reagimet e Beogradit rreth Kosovës në Këshillin e Sigurimit dhe reagime dhe vlerësime të grupit të kontaktit? Janë krejt normale, për mendimin tim, reagimet nga Beogradi që vinë janë krejt normale, nuk është e lehtë. Unë do marr një shembull, nëse mund t'ju duhet banal, mos harroni, ka njerëz këtu që ka uzurpu banesën në Prishtinë për 5 vjet, edhe mas 5 vjetë e mendojnë që është e ti banesa, edhe kërkon ishme për me lëshu banesën, kërkon dojë që është lartë Kosovës. Serbia ka uzurpu Kosovën 80 vjetë dhe normal që edhe e mendojnë që ka të drejtët saj këtu, nga anë aty në dhe këtër elfeksione në një duhet me mojnë si diçka që vinë, kumë dit sot ma dhe është diçka që nga anë aty ata shuhen si pretendime legjitime. Po, ne këtu duhet bëjmë tjetër atë që duhet bërë, duhet jemi në kryer të detyrës. Çka duhet bërë? Unë mendoj që klasa politike e Kosovës duhet sa më shpejt të merë çështën e duart e saj, të demonstroj, jo vetëm të deklaraj, një barasi qytetare për gjithë qytetarët të Kosovës, ajo duhet demonstruar në çdo ditë, në çdo moment, jo të shkojmë të vizitojmë një familje serbe, ose një familje bosnjake, vetëm kur të na thotë nga dikush nga ndërkombëtarët, por këtë duhet bërë në shpër të mirë në Kosovës. Këtë duhet bërë sepse ata janë qytetarë të Kosovës, për shkak se vetëm kjo është e armja e Kosovës, po jo të shkohet sipas porosive. Po kur dalin qeveritarët tanë, kur dalim ne në teren, duhet i vizitojmë edhe disa familje tjera shqiptare të cilëve kemi gjendje katastrofale, probleme sociale, familje të dëshmorëve, invalidë të luftës, dhe më thanë, më është momenti kur klasa politike duhet ta shëtërsinë qytetarët si tërsi qytetarët të Kosovës pa bodallime etnike. Dhe ne duhet i ikemi kursave etnike. Shteti dhe qeveria duhet sjellet për gjithë qytetarët në njësoj, pavarësisht përkatësisë etnike. Ne duhet me tepet të interesohemi për të kryer obligimet tona si qytetarë, si institucione ka shi qytetarët të Kosovës. Ndërsa problemet që ose sinjalet që na vijnë nga Beogradi, edhe ato nuk duhet a priori të themi neve nuk na intereson çka mendon Beogradi. Neve duhet na interesoj shumë çka mendon Beogradi, sepse ne do të bisedojmë me Beogradin. Nesër, do të thonë vjen, duhet të shkojmë bisedojmë me Beogradin, nuk kemi bisedu me Bangladeshin. Prandaj duhet na interesoj çka thot Beogradi, duhet na interesoj kushon në grupin negociator në pjesën e Beogradit, se në fundit edhe nesër kemi pasur kushit e parë Serbia me cilën duhet të zhvillojmë edhe marrëdhëniet kulturore, edhe marrëdhëniet ekonomike, po para se gjithash duhet kemi parasysh se ne këtu e kemi një minoritet serb që Beogradi ka të drejta legjitime për të interesuar për të drejta të këtij komuniteti këtu, dhe njëkohësisht ne duhet ta përdorim këtë komunitet si urë për bashkëpunime dhe integrime rajonale. Prandaj unë jam i dhëtarë asaj që me shumë kujdes të shihen zhvillimet në Beograd, me shumë seriozitet të mirë përgatitja që është i bërë Beogradi bisedimeve, se nuk do të jenë bisedime të lehta me cilat është futur delegacioni ynë, ju vetëm shoqëroni delegacionin e ndërtuar të Beogradit. Aty është një shkollë politike nacionaliste, e cila nuk do të heqë dorë lehtë, do të paraqesë pengesa në procesin e definimit të statusit ose në procesin e ndërtimit të shtetit të Kosovës,
duke marrë nga ky presidenti i Serbisë Boris Tadiçi, pasaj Kushtunica, Sandra Ivić, Rashković e bija Jovan Rashkovićit, ju kujtohet Jovan Rashković në vitin 1990 që kanë ngritur ky ngritjen e serbë në Kroaci, e deri te Dušan Bataković që është një nga ideologët e kantonizimit të Kosovës, të e përësitën nga kisha serbe dhe Akademia Shkencave të Serbisë, e deret Aleksandr Simiqi, i cili ka bërë planin e fundit të decentralizimit që është projekt që do të bisedohet në Vjenë. Dhe më stanë duhet këta njerëz mirë të analizohen dhe të shihen se me kënë kënë biseduar. Mendoj që Kosova dhe institucionet tona këtu nuk duhet jenë komode, si dhe komode për të mlidhë në ekspertë më të mirë këti vendi. Pavarësisht a janë të partive politike, as janë partive politike. Pavarësisht ata, a janë atë grupë negociatorë, as janë grupë negociatorë. Pavarësisht a janë dytë një parti, a tretë një parti, aty duhet që njerëz të cilët janë ekspertë dhe dinë në mënyrën më të mirë të mundshme për të mbrojtur interesat e Kosovës. Pse po tham interesat e Kosovës? Parasysh se neve na duhet sot të luftojmë në negociata për të ndërtuar një shtet funksional. Neve nuk na duhet një shtet si Bosnia. Një shtet i cili nuk funksional, një shtet i dështuar. Unë e di dhe jam i bindur që Bashkia Ndërkombëtare nuk është interesuar për të ndërtuar shtet të dështuar në Kosovë. Mirë, po para se gjithash, ne duhet jemi ata që duhet luftojmë që në këto negociata të minimizojmë obligimet që duhet të merë njësë shtetë jashtë në Kosovës. Dhe kjo mund bëhet në qovë se njësë atë janë me kompetencë, flasin dhe punojnë në negociatat që në presin. Në këtë kodër, si e që marë një punën e ekipit negociatorët Kosovës dhe që ka përët një nga kjo proces? Në i dinë, unë ta një marë prej atit ku kam qëndë mërë prej agës, unë e më të i përpërfes për fenomenë se sa për rrasë konkrete. Është mirë që është një grup i tillë negociator, ai në fund fundit e ka, është efektimi i votës qytetarëve të Kosovës, është grup i zgjedhur nga vetë institucioni i Kosovës, në këtë rast parlamenti. Unë dua të them veç dy gjëra në përgjithësi për pafutën e hosive të funksionimit të datë shumë, si do të funksionojnë ta në grupin negociator, po dua të them një gjë. Grupi negociator i Kosovës një gjë për menimin tan duhet ta ketë qartë. Me dëmaj që shohë 1999, popli i Kosovës e ka kryer atë që duhet ta kryer. Merita pse Kosova së do këtu është merit e poplit Kosovës edhe e ndime që në ka dhe komunitetin ndërkombëtar. Prandaj, unë mendoj që grupi negociator i Kosovës nuk duhet të shtyje që kush ka me nënshku për para tje pavarësien, kush dhe tjetë i pari, kush i dyti. Kush pa merita, ata nuk kanë nënshkim për pavarësis, ata kanë përgjësi. Është rrezik, domethënë ata më tepër duhet ta shohin se kanë një përgjegjësi që aja që realisht është ta formalizojnë. Dhe sa më mirë dalin nga ato negociata, nga ato negociata. Unë duhet ta them një gjë. Nga që shohin natën e nonës, ne si klasë politike e kemi vonuar procesin e pavarësisë Kosovës nga gabimet tona. Dhe dini që kemi pasur shime dhe gabime, hezitime në çështje të ndryshme. Çështë në mbrojtjen e drejtave të minoritetëve, po edhe në vetë problemet që kemi pasur mes forcave politike, mungesa një uniteti të mes faktorit politik kosovar. Marrëdhëniet jo fortë mira, shpesh të tensionuar mes faktorit politik, e kanë dëmtuar ose e kanë vonuar procesin e pavarësisë Kosovës. Prandaj, grupi negociator nuk kanë duke shkuar me nënshkruar pavarësinë e Kosovës si merit të tyre. Ata kanë përgjegjësi. Ata që ka dhe që marrin nën pavarësinë e Kosovës e përgjegjësi tyre, sepse Kosova me 12 qëshore ka përcaktuar fatin e saj. A ata sot e kanë për obligim që në negociata të sillen si bështetas, si njerëz shtetë ndërtuës, shtetë përmos, njerëz të cilës gjeneratës e ashme do t'ja lënë sa më pak obligime të cilës mund kryhen. Grupi negociator mendoj që duhet ta ketë parasysh të merë obligime të cilat Kosova mund t'i përmbush dhe ketë parasysh të nënshkruaj ose të ndërtoj një shtet atje në bisedime të del Kosova si një shtet funksional, një shtet i cili mund funksionan e demokratik. Pasaj në nivel të përgjësis dhe të seriositetit të përfasus e të institucionet Kosovës për të bindur botën se ne meritojmë pavarësin? Botën nuk mund të bindin botën nuk mund të bindin institucionit këtë rasë, individet me institucionit Kosovës që ameriton. Botën dhe ka bindin popli Kosovës që është e meritojmë pavarësin e Kosovës. Botën duhet të bindim ndryshe, se jemi të gatshëm për të dhëheqë shtetin e Kosovës. Se kjo klasë politike duhet të bindë botën, se ne si klasë politike jemi aq të pjekur, sa jemi të gatshëm për të marrë obligimet ndërkombëtare, përgjegjësi ndërkombëtare, përgjegjësi e cila
të cilat do të reflektojnë stabilitet, përgjësit e cilat do tjenë në shërbim të gjithë qytetarëve të vendit, përgjësit e cilat do tjenë gatshme për të ndërtuar, dhe më thosë e obligime që jenë gatshme për të ndërtuar një shtetë demokratikë kur çdo qytetar i Kosovës do tjetë i barabart para ligjit dhe unë shpresoj që në këtë drejtim këto institucione dhe vetë ne klasa politike e Kosovës do të arrim të abindi faktorin të kontarë se ne si klasë politike jemi të gatshëm për të kaluar një fazë tjetër në qeverisjen e vendit tonë me vetë. Ndërsa se për këtë meritës, faktorin të kontarë edhe mirë se këtë popli Kosovës e meritojnë pavarësin për ata dhe kemi se deklarimet e tyre që duhet të respektojnë vullneti popli Kosovës. Mirë që nuk bazohet në klasën politike, po të bazohet në klasën politike nuk e di kështë merituesat me pavarësinë në Kosovë. Më rëndësishme është që populli hynë e meriton. Ne si klasë politike nuk na duhet bazohet më tepër përveç se të punojmë për të treguar, për të demonstruar pjekuritë tonë politike se jemi të gatshëm dhe dimë, jemi pjekur politikisht për të udhëhequr atë shtet nesër. Në 20 të këtij muaji pra të hënën në Vjenë bëhet takimi i përfaqësuesve të institucioneve të Kosovës dhe atyre të Serbisë, ku do të bisedohet kryesisht për decentralizimin e pushtetit lokal të Kosovës. A keni parë ju këtë draft të Kosovës dhe do të mbështetni këtë draft? Nuk është çështje këtu mbështetje si me personale mbështetje apo si mbështetje, më si këtë draft që kanë bërë grupi politik dhe vetë në grupin negociator që ka pëlqimin, ato janë në reflektim i votës qytetarëve të Kosovës, ata janë njerëz që janë nga institucionet e Kosovës dhe përgjithësia është e tyre dhe ne do të shohim se si do të shkojë ky proces. Në takimin e mbrëmshëm posjesh kanë deklaruar se ushtria qytetare e Kosovës nuk ka luftuar për të robëruar të tjerët, për të angushtuar hapësirën të tjerëve as për të krijuar armiq, por për të krijuar një mjedis më të mirë për gjithë qytetarët e Kosovës, që duan të jenë pjesë e shtetit sovran dhe të pavarur demokratik të Kosovës. Si e elaboroni më gjithësisht këtë tezë tuaj? Po kjo është një njohur publike që din po thuaj ata që se dëshojnë ta din. Ne nuk kemi dalin jashtë Kosovës për të luftuar ose uzurpuar territore të huaja. Një, në anën tjetër me asnjëherë kemi vëllu kundër civilëve këtu në Kosovë. Bili këtu, ne thjesht, është më së qartë, ne kemi luftuar kundër një regjimi të asekuat Milošević-it. Ne kemi luftuar një regjim, kemi luftuar një sistem ushtarak policor dhe politik i cili ka pasur punë krye ka qenë shovinist. Një dhe dyta, ne kemi luftuar që ne të jemi shtet, do të bëjmë shtetin tonë, se ka ardhur koha që edhe kosovarët, dhe mëshqitarët e Kosovës dhe vetë Kosova të qeverisë vetë vetëm. Dhe këtu janë gjërat e qarta, mendoj për sistemin për ata që dëshirojnë të dinë. Mirëpo, çfarëdo tendence për të interpretuar në mënyrë tjetër është e gabueshme dhe është e papranueshme dhe është e dëmshme për Kosovën. Ne çdo herë kemi ditë ta dallojmë qytetarin e thjesht të nacionalitetit të tjetër nga politika, nga ata të cilët e kanë drejtuar dhe kanë pasur interesa ose objektiva tjera politike në Kosovë për të shfarëruar një pjesë popullit tjetër. Prandaj ne kemi kondërvuar këtë regjim shovinist i cili ka pasur qëllime të caktuara për ta shfarëruar ose për ta mbajtur në edhe me të okupuar këtë vend, dhe mendoj që Kosova kishte ndërtuar potencial të mjaftueshëm njerëzor, politik, intelektual, ekonomik që të qeveriset vend dhe ta ketë shtetin e saj. Kjo ka qenë qëllimi dhe këtë qëllim nuk gjen askush ta kesh interpretoj, këtë qëllim nuk gjen askush ta kesh përdor, sepse ne nuk kemi luftuar për të pushtuar ose pasaj për të sënduar të tjerë këtu në Kosovë. Kjo luftë dhe kjo liri e Kosovës ka qenë dashtë jetë liri e të gjithve, dhe duhet jetë liri për gjithë qytetarët e Kosovës. Ky shtet, nëse që do të krijohet, do të jetë shtet i gjithë qytetarëve të Kosovës. Këtu, ne nuk kemi fajë pse këtu jemi në shumicë 95% shqiptarë, po kjo është rregull, kjo duhet të reflektojë në shtetin e ardhshëm të Kosovës. Mirë, po ne si shumicë, nuk ka drejt neve si 95% shqiptarë, se ne duhet sillemi, ne si çfarë sillemi Miloševiçin ndaj neve, ne të sillemi ndaj të tjerëve, po ne duhet të japim shembullin se pasi që për herë të parë në historinë e Kosovës këtu ka rastin shumica të qeverisë. Po shumica ka përgjegjësinë. Ne kemi rastin këtu të tregojmë humanitetin tonë. Njerëz të cilët dinë se çka është dhunga, njerëz të cilët dinë çka është okupimi, njerëz të cilët dinë çka është mos më shkuar në shkollë, mos më pas punë. Është shumë më shumë mos të përmendit tjerë, njerëz që vritën fëmijë në rrugë. Ne duhet ta demonstrojmë, të tregojmë se ne shoqëria shumicë shqiptare të Kosovës në këtë rast janë të gatshëm që vlerat demokratike, të mirat që do të na sjellë shteti i ri i Kosovës, të ndajnë dhe të participojnë me të gjitha grupet etnike që do të jetojnë në Kosovën e lirë, demokratike dhe të pavarur. Kjo
duhet të demonstrohet nga të tjerët. Shqiptarët e Kosovës nuk guzojnë dhe nuk duhet të frigohen nga të tjerët. Nuk ka asë një arsye. Unë e kam thënë, e thamë në neja të mbyllëra, duhet të thamë në televizion të Kosovës. Rreziku për Kosovën nuk janë minoritetet. Nëse ka diçka rreziku për Kosovën, jemi ne shumica. Sjellja jonë e papërgjeshme do të dëmtojnë procesin e Kosovës. Sjellja jonë jo në përpushmëri me dokumentet të cilat ne vetin zjerë, me ligjet të cilat e kemi miratuar, do të dëmtoj vetë Kosovën. Për ndaj në këtë rast, shumica ka dhe privilegj, por dhe ka përgjësi në ndërtimin e shtetit të ri demokratikët pavarë. Që me ndoni pas statusi përfëndimtarës, dohet pas njohaj se pavarësisa, du të ketë ndoni mbishyre ndërkomtarë në Kosovë, dhe qëfar nivelli du të ketë? Qëfar panie ndërkomtarë? Vizioni i Kosovës është ashtë si që është vizioni i gjitha shtetëm në rajon, dhe më integrimet e Euroatlantike, në Unioni Evropian. Përndaj është këtë normale që Unioni Evropian këtu të ketë një prezencë pas unë mikot, një variant të ndryshme të cilat mund të diskutohet, do të diskutohet, në alë mësit cilat do të jenë prezenca Unionit Evropian. Unë besoj që Unioni Evropian do të ketë prezencën e saj, këtu, prezencën cilat do të ndihmoj Kosovën, institucionet e saj, për të jetë sa më shpejt në përmbushjen e të gjitha obligimeve, sepse ne kemi shumë, shumë punë për të bërë, për të mujtë të realizojmë objektive ose obligime që shtrohen nga kërkesa që ka Unioni Evropian, nga karta e Maastrichtit, Helsinkut dhe gjitha ato. Prandaj, një variant e Unionit Evropian do tjetë në Kosovë si prezidentë kontrolore, duke shpresuar që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të tërhiqen pas largimit të Unionit, dhe ata do të kenë rolin e vet aktiv në procesin e funksionalizimit të shtetit të Kosovës, sepse pastaj do të putemi në këtë proces të funksionalizimit të shtetit të Kosovës. Prandaj, mendoj që roli i komunitetit ndërkombëtar këtu do të jetë edhe në tarmën, por në sa, në çfarë kapaciteti, kjo shumë varet nga sjellja jonë. Pse nga sjellja jonë? Ne si klasë politike nuk mjafton vetëm të kërkojmë kompetenca. Ne duhet të tregojmë që kompetenca, ne duhet të tregojmë që jemi të aftë për t'i konsumuar ato kompetenca. Kështu e pyetja, ai ka konsumuar klasa politike Kosovës gjitha kompetenca që ka pasur deri më tani? Pse nuk krijohen ministrit? Të cilat e di mirë misin e randit dhe drejtësis ka kur ne që kemi kërkuar. Kjo duhet bëhet sa më shpejt. Po kjo është ajo që unë po them, duhet sa më shpejt të emëroj ministrat, është drejtë e lidhjes demokratike të Kosovës, këta është edhe aliancës, ata një koalicion legjitim të ta kryen punën që duhet të kryen, me qëllim që pastaj të kalojmë në fazat e tjera në kërkim e kompetencave të tjera. Me një fjalë, varet ngrejt nga ne, si do dinë qeverisim, si do të qeverisim. Sa kjo qeverisje do tjetë efektive, sa kjo qeverisje do tjetë transparente, sa kjo qeverisje do tjetë në shërbim të qytetarit, thjesht, sa do tjetë qeverisja mirë, aq do të shihet e pa nevojshme prezenca ndërkombëtare në fushat të caktuara. Në qoftë se ne bëjmë një qeverisje të keqe, në qoftë se bëjmë një qeverisje jo transparente, në qoftë se qytetari i Kosovës nuk shtiknohet me qeverisje, normalisht këtu do të kesh një prezencë më të madhe ndërkombëtare, normalisht do të kesh kompetenca më të pakta, domethënë sepse nuk e i gatshëm për t'i marrë ato të cilat dëshirojnë t'i kesh. Është tjetër diçka për të dëshiruar, është tjetër diçka për të pasur dhe për të futur në veprim dhe në funksion. Zoti Limaj, tash do kthehemi disa pyetje që kanë të bëjnë me partinë tuaj. Si e vlerësoni punën brenda PDK-s gjatë mungesës suaj? Dhe a mendoni se në kongresin e fundit të kësaj partie janë pritur reforma më të mëdha pozitive në këtë parti? Rreth kongresit mendoj që nuk është e ulësur të flas, për shkak se unë s'kam qenë pjesëmarrës e atij kongresi, unë ne kam marrë pas atyre zhvillimeve. Do të thonë pas rasti për cilën përmes medieve. Po ajo që ka qenë në media kemi parë, megjithatë unë e shoh këtë që në rrugë vetë Partinë Demokratike të Kosovës, por procesin politik Kosovë shoh si rrugë duke kaluar, duke shkuar çdo ditë më tepër për të bërë ndryshime në drejtime pozitive. Prandaj edhe zhvillimet më në Partinë Demokratike shkojnë në drejtim, domethënë përpjekje për të shkuar në ndryshime pozitive, përpjekje për të gjetur një profilizim të saj, përpjekje për të bërë reforma që janë në përputhshmëri me kohën dhe me kërkesat dhe sfidat të cilat na presin ose sfidat që paraqet koha. Prandaj nuk kisha veçuar këtu diçka të veçantë, për shkak se mungesa ime megjithatë nuk më jep të drejtë për të bërë dërsime në të kaluarën, me në masë të ti që farë mund të ju të kërkoni, po ato që thashtë më
është unë shpresoj dhe besoj shumë në potencialin demokratik të kësaj partie, sepse e njeh këtë potencial demokratik, nuk është që është nga jashtë, po e di sepse kam marrë pjesë në ndërtim të potencialit demokratik. Mirëpo, besoj që me energji të reja, Partia Demokratike e Kosovës dhe ky potencial demokratik do të vjen shprehje, duke ofruar mundësi për të shfaqur idetë dhe iniciativat politike, duhet një kreativitet politik dhe një hapje e gjerë e mundësis për të njerëz të cilët janë interesuar për të kontribuar me vizionet e tyre, me idetë e tyre, të afrohen dhe të kontribuojnë, sepse duke kontribuar në këto, ato futet një primë politike e cila do të shërbejë vendit. Dhe unë jam i bindur që Partia Demokratike e Kosovës asnjëherë në këtë temë s'ka qenë rezervuar dhe jam i bindur që nuk do të jetë edhe tani, që njerëz të cilët kanë ide, kanë vizione për të ardhmen e vendit, do gjejnë vend dhe do gjejnë shprehje në kuadrin e Partisë Demokratike e Kosovës me sfidat që na presin. Në Kosovë drejtimi mbajt 4 palë zgjedhje dhe në të zgjedhje partia juaj nuk ka arritur rezultatet e duhura. A keni analizuar mirë shkaqet e kësaj gjendje? Pse nuk e keni fituar zgjedhjet? Po sigurisht ka pas analizat e ndryshme rreth asaj që ju pyetni, përse i këto duhet në këto zgjedhjet e fundit, unë nuk duhet të futem për shkak se nuk kam qenë protagonist i tyre, më flas për zgjedhjet e kaluar, nuk janë pas shumë faktorë që ndikojnë dhe kanë mund të ndikojnë në procesin zgjedhor dhe vetë rezultatet. Një gjatë duhet ta kemi të qartë sot, jemi në rrethana krejt tjera, rrethana shumë relaksuese, kanë qenë edhe vitin e kaluar rrethana të dhe zgjedhjet e kaluara më relaksuese. Klasa politike e Kosovës është pjekur, secili nga një hap duhet ta ndërtojmë rrugën e përbashkët. Të gjithë dimë se çka na pret dhe çka duhet të bërë. Unë mendoj që në këtë kohë Partia Demokratike e Kosovës shpresoj që edhe nga zgjedhjet e fundit kanë nxjerr përfundimet e saj, analizat e saj, sepse ka auditin e rezultatit të cilë nuk e knaqë Partinë Demokratikë të Kosovës, sepse Partia Demokratikë të Kosovës në skrinë politike për të dheqë vendin, do në për të fituar, dhe kjo është një objektiv i saj, zbashko dhe me latë të tjerë, por në shpesoj që në proceset e ashme, me sjellën e saj Partia Demokratikë, me veprim në saj politikë, të konstruktiv, të ndërgjeshëm, në shërbim të vendit, dhe me vizionin e saj, me iniciativat e saj, do gjej me shumë përkras, do gjej me shumë iltar, do gjej njës të cilë do të kuptojnë vizionin e vetë Partisë Demokratike e Kosovës dhe të kuptojnë qëllimit e saj politike. Për të kuptuar qytetarët të, duhet vetë Partia Demokratike mekanizmet e saj politike të afruan qytetarit. Sepse duke afruar qytetarit, duke spjeguar, duke asharuar, për asitur idejet, për çka në realitet i dishon bëshon, jam i bindur që njerëzit do të dinë dhe do të gjenë vetën ka të këti vizioni politik. A çka me dënja, kemi dënja vizion të ri për të dinamizuar jetën politike dhe institucionale në Kosovë, dhe si me dënja të realizoni këtë vizion? Unë e di që shumë njerëz prejesin, po një gjonë do të kemë të qartë. Nuk kemi një shkop magjik që mund i dishon gjërat me njerë, pas një individ, një individ sa doj ditur me qenë është e pa mundur se për të bërë diçka, sidomos këtë rast. Unë mendoj që ka koha në Kosovë, ne të mos veprojmë individualisht. Jo çdo gjë të varet në individin. Ka koha për punë ekipore. Kur fola pak më herë, neve nëse më duhet njerëz që kanë qëllime dhe ide të ndërtuese, pavarësisht se grup politik i takojnë. Ata njës duhet të afrohen dhe të punojnë mirë ekipore. Kosovës sot i duhet një strukturë politike. Në nivel Kosovë, po dhe brana partijës politike, një punë ekipore, sepse vetëm me punë ekipore mund të ndërtohen, mund të quen proceset për para, mund të reformohen partijë politike. Partia Demokratike Kosovës, e unë shpesoj dhe partijë tjera politike, ka nevoj për reforma demokratike, gjdoherë ka nevoj për reforma, gjdoherë ka nevoj për të afruhen mundësit e rive. Njerëzve të cilët janë të interesuar për të pasur vizionin këtij. Njeriu një herë vjen në partinë tënde, nëse nuk e gjan veten, nëse nuk e afron mundësinë që ai të kontribuojë, të paraqesë idetë të tij në mënyrë të hapur. Dhe ato të mira seriozisht të studiohen dhe të shëhë ato ide se dikon po realizohen, ata largohen nga organizimi. Prandaj mendoj që ne këtu duhet ta lëmërojmë që t'i afrojmë atij qytetarit edhe t'i afrojmë mundësinë që ai të merr pjesë drejt për drejt në procesin e ndërtimit të politikës mëna për mëna partisë. Në këtë rast qytetarë përblasë edhe të glasë tjetër. Ju shëqëni, sot Kosova ka një pjesë të madhe të elitës e një intelektualit cërë është në betër jashtë procesë politike në Kosovë.
që është jashtëzakonisht e dëmshme për Kosovën. Nuk gëzon dhe nuk mund të lejohet elita politike e Kosovës, elita intelektuale e Kosovës të jetë jashtë procesit politik në Kosovë. Ku është Kosova? Para se gjithasht është detyrë e jona, e politike, e klasës politike që ata njerëz të ofrojnë. Doktorin e shkencave politike ose ekspertin e çështeve caktuara, mos fëca nuk vjen të troket. Në qoftë se ke nevojë ti duhet ta ftosh, ti duhet ta thrasësh, ti duhet të afrosh mundsinë për të dhënë idetë të ti. Ai ka të gatshëm ato. Ne jemi ata që duhet të ofrojmë atyre njerëzve. Ne jemi ata që aty të japim mundsinë, hapësirën për të dhënë kontributin e tij. Në fund fundit ai është i gatshëm, ai ka qenë i gatshëm gjithmonë për të dhënë për këtë vend. Mirë, po duhet të krijojmë hapësirë demokratike. Në qoftë se nuk i bëm hapësirë këtyre njerëzve, atëherë neve na vini jashtë pa aftë në krye dhe krijohet një lloj, nuk dua të them, më mirë të dini zhvillimet e tanishme në Kosovë, dhe qytetarët e dinë. Po sa ka hapësirë këtyre njerëzve? Kësa elite intelektuale që nuk është e vogël në Kosovë, për në gjitha fushat ne kemi njerëz mjaftueshëm të cilët mund dhe duhet të jenë bazë të proceseve të ndërtimit të shtetit Kosovës. Pa ata njerëz, atëherë na dalin njerëz të tjerë të cilët... Çka më thoni, a kanë hapësirë mjaft kodet e reja intelektuale në Partinë Demokratike të Kosovës? A i krijojnë kushtet për të... Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës ka bërë orvatje, ka ftuar, ka bërë ftesa në drejtim të mendoj të këtij fokus grupi, por shpresoj që këtë do të vazhdon. Unë e di një gjë që politika Partisë Demokratike të Kosovës do të shkojë në këtë drejtim dhe jam i sigurt që ata njerëz që janë dhe vetë partia do të shkojë të ofrojë hapësirë ose sepse ka nevojë vetë interesi kësaj partie është të ofrojë njerëz të tillë rreth vetësh në shëmbin të vendit të partisë. Unë besoj që në Partinë Demokratike të Kosovës do të ketë hapësirë të mjaftueshme për njerëz të tillë. Tri vite nuk keni qenë në Kosovë, tash jeni kthyer. Si shihni, a ka ndryshime të mëdha në Kosovë? Kasi me para tri vitesh, a jeni bërë hapa pozitiv në shumë lëmi? Pa dyshim nga ajo nga kua kur jam shkuar të ka ndryshime, pa dyshim që ka ndryshime pozitive, ka ndryshime të cilat mund shihen, po ka dhe stagnime. Po më shumë ndryshime pozitive ka më tepër nga iniciativat individuale dhe private njerëzve. Nëse më qirë, për mua nuk ndryshim ndërtimin një shtëpije, nuk është ndryshim asë ndërtimin një qendrë tregtare. Ndryshime duhet të shihen në substanca, ka ndryshime. Unë dua me keqardhje dhe fatkeqësisht nuk është ndryshime të mëdha në substancë, do të thonë drejtim të kapaciteteve të cilat, kapacitetet të cilat do të bëhen barrën e ndërtimit të shtetit Kosovës. Në gjendë duhet ta kemi qartë. Prekupimi sa di klasës politike, një pjesë klasë politike duhet jetë çka pas pavarësisë Kosovës. Si do të funksionoj ky shtet? Si do të ndërtojmë këtë shtet? A do të jetë ky shtet funksional? A do të jetë një shtet mafios? A do të jetë një shtet i krimit? A do të jetë një shtet ku me pare bën çka do? Blen kundush me pare dhe praktikisht 90% e popullit nuk ka mundësi ta bëjë gjë të tillë. Siç këtu është një rrezik, ashtu siç po na quajnë rajoni. Dhe më thonë, këtë rast propaganda serbe Banana Republik, cëllë është qëllimi, cëllë është orientimi, cëllë është plani strategjik, nesër pasi të fitohet pavarësia, me në gjithë çka duhet bëjnë Kosovarët, çka duhet bëjnë institucionet tona, kapacitetet tona ekonomike. A mund Kosova sa të mbaj vetën, në këtë gjendje të tjilë qërua energetike e ekonomike. Me do që këtu duhet angazhimi konkret sot, i ekspertëve tonë, i klasës tonë politike e ekonomike, duhet të orientohet në këtë drejtim çka pas pavarësisë, sepse ajo do të vijë. Po pavarësia nuk jep në hangër, sa në fjalë popullore. Ajo duhet punohet, pavarësia duhet nga qytetari. Qeveria, Kuvendi i Kosovës, institucionet e tjera, çfarë përpjekësh po bëjnë që të ndërtojnë më vërtet një strukturë të institucioneve demokratike, të cilat do të dëshmojnë se janë të aftë të udhëheqin këtë shoqëri dhe të integrojnë strukturat euroatlantike? Ne jemi një shoqëri e re. Ne është një fakt që ne duhet ta them rregullisht. Ne jemi një shoqëri e re, ne nuk kemi përvojë shtetërore. Ne po ndërtojmë shtet, po do po mësojmë. E rëndësishme më mirë, shumë e rëndësishme është që ne si politikanë themi edhe kur nuk dimë, do të themi nuk dimë të mësojmë. Është shumë e rëndësishme me thonë nuk muj me kry këtë punë të cilë nuk e dinë. Është shumë e rëndësishme me thonë do t'jap dorëheqje. Këto është mirë rëndësi që të ndërtohet institucioni dorëheqjes. Do të instalohet institucioni dorëheqjes.
Në qovë se, sepse i socialit tërheqës, është dhe kjo është një nga shtyllat e demokracisë. Andaj, nuk është marë me thonë nuk di, nuk është marë me thonë tërheqë kur e shetë që nuk shkojnë puna, dhe nuk është marrë me thonë se ne jemi në tri në ndërtimin e shtetit Kosovë, ne kemi ndoshta njerëz të në skenë politike kanë ka 60 vjet, 70 vjet, po politika nuk motet me vite sa sovjetik i, ose sa shtaj skenë politik, aja motet me rezultate politike dhe veprimit politike që ke bërë. Prandaj në këtë drejtim, ne duhet marrëm eksperiencat e njerëzve tjerë, kujt, këtë rast parturin dhe kombëtar duhet të ashtrizojmë të gjitha përvojat pozitive në shërbim, ta fusim në shërbim të vendit tonë. Edhe një gjë duhet ta them, që është, mendoj është me rëndësi. Qytetarit Kosovës duhet t'i shkojë porosia, po jo porosi me llafe, po duhet thotë se, edhe atyre të cilët kanë gjepat plot. Në Kosovë nuk mund blehet gjithçka. Ka diçka në Kosovë që s'blehet me parë. Qytetarit Kosovës, klasa politike ka obligim këtë mesazh t'ia çojë. Jo më thosin paç parë punë, kryen gjitha punë. Jo. Punë nuk mund kryen me pare jashtë ligjit. Punë kryen vetëm në qofse mbrana ligjit. Çka është jashtë ligjore nuk mund kryet. Jo. Tjetra mendoj që qytetarët e Kosovës duhet të shkohet edhe mesazh tjetër. Në politikë duhet ketë moral. Në qofse ne vazhdojmë ta hupim besimin të qytetarëve të Kosovës, se si dalin televizion politikon atë dhe dim që ka me thoran. Kjo është një dëmshme për procesin e vendit. Kjo është e dëmshme edhe për ata politikanë ndeshëm që mundon me bëti qka mirë për vendin e tyre. Do me ndaj që këtu duhet dalin gjërat flitën ashtu si që janë. Këto mesaje duhet t'ju shkojnë. Atyre biznesmenve, në thojza, të cëtë janë në krim, se në Kosovë nuk i me mujt me blje gjithë qka. Se ka njerës këtu që dojnë vendin më shumë se zonë pare. Dhe ti që e ki ba atë në biznes, në format të ndryshme nuk i më mujtë mësilë si duhë këtu. Këtu ka ligj, ka regull. Para ati ligjit, regullit janë të gjithë qytetarët të barabartë. Mos harojnë. Parola, askush mbi ligjin këtu është ju ko shpedon me të mave. Sot kemë shumë djemë që janë për burgje, po ka shumë kriminalë që janë për rrugë. Djemë që kanë fitu lirin, djemë që kanë dhonë gjakë se lirije, sot në vitin në mbetën e për burgje të Kosovës. Këtu po dëshmohet në proceset gjysore se çka po ndodh. Mbahen njës 3-4 vjetë, 2 vjetë në burgje, lëshohen, mbahen ende të lidhën një partije, se gjëre po përpari pillan procese këtë adionë. Ndërsa, në onën tjetër, kriminelet të cilët janë duke e gryër, duke e vjedhur, duke e kashkitur këtë ranë, si dhe në rrugët Kosovës. Bile, për ndëru, si që ka thonë dhe shpisht të kërkua, hajnë a vlahë pera zëtë një duhet më thonë. Këtë kohë, ne duhet të demonstrojmë pjesa ndeshme që është shumita Kosovës, pjesa që do këtë vend, që është shumita Kosovës, që ka dhonë çdo gjë për këtë vend, për këtë shtet, duhet t'ju themi, t'ju tregojmë vendin ku e kanë këta kriminalë. Dhe unë personalisht mendoj, kjo është gjëja që më shumë më irriton. Unë shpresoj që jam shumë i bindur se nëse ne këto bëjmë, atëherë atë klasë intelektuale ne mund ta angazhojmë. Atëherë nëse kjo është hapësira që duhet të kjo klasë intelektuale, duhet të thotë atij profesorit që ka 300 euro. Ose ati arsimtari, ati mësusi. Se ti i e vlerë për Kosovën. Ti e vlerë e Kosovës. Jo e kriminali që shetë drogë me milionave që shetitet me automobile luksës. Ato duhet ka për dhe ajtë. Dhe ajtë i ofrojë të hapsirë për të dhe kontributit për të respektuar ato që ka bërë për 16 vite për këtë vend. Ose 17 vite. Atër proceset në vendit unë të shkën dryshe. Une nuk duhet që fëmija im të rritët një shtetë mafios. Unë në është të gaboj, koncepti jam është ky. Malet është të jetuar në një shtet të okupuar, vendi okupuar, se sa të jetuar në një shtet mafia, sepse mafia mund të futet në shtepi. Ju e dini, kemi qenë në Serbi, po pak në familje s'ka mund me nahi Serbia. Po sot mafia dhe shtet, krimi organizuar në futet dhe shpesë, njëse pa bërë të mijën të në kriminat. Edhe ato e futë krem, e futë korupcion, e futë në drogë, e futë në gjërat të cilat, këto dukurishe për në praqitën se të qëshirin tonë. Prandaj mendoj që këto gjëra duhet të hapur. Ti harrojmë një fjalor politik për nën që mësohet si vjersha. Me qytetarën e Kosovës duhet të lidhet me gjuhën që e merr vesh, me shqetësimet që ballafaqojnë qytetarët e Kosovës. Dhe unë ftoj, sidomos i ftoj politikanët, edhe analistët, ose pseudo-analistët, të cilët jam i sigurt që më shpesh kanë shkuar në Shkup, sesa që kanë dalë jashtë Prishtinës, dhe shkojnë dhe të vizitojnë familjet tona nëpër
provinca, në komunë e shkojnë të pas gjendje tojtë. Unë e kuptoj që duhet të utipet ndihma në rastin që ka vënë minoritetë sërbë më zgjarë të masit. Ajo është diçka që ne kemi bërë vetë dhe duhet të ndihmohet atyre njerëzve. Po për një gjatë, qeveria duhet a ketë parasysh që ka dhe shumë pjesë tjera qytetarëve që duhet shkuar me edhe aty të marrohet një shtëpi ose të jepet një ndihmë. Kemi familje dëshmore, kriminalisti i Kosovës duhet shkojnë një familje dëshmore, një familje rast social, të një familje pensionerët, një qërë me ndimu, sepse kjo tjetë ambitet pasaj mbetës i dojtë propagande. Dhe primi politik, qeverisja e vendit nuk duhet bëhet propagandë, po të bëhet qeverisja e mirë thellë e vendit tonë. Në shpesoj që në këtë drejtim, ne duhet të reflektojmë ndryshe. Është koha dhe momenti për të reflektuar drejt dhe ndryshe, jo për të bërë qepin e të tjerëve, po për atën që duhet bërë. Nuk mendoj që i shkojnë në shërbim të Kosovës në qovë se ne mbesimi vetëm në deklarata për të bërë qepet të faktorit dërkumtar, po duhet bërën punë konkrete. Ne për të shmëri. Komunikimi, une nuk e di s'kam qenë këtu, ju e dini me mija, pa nga që akum përcim nga media. Në gjallë të masit janë dhe edhe si rezultat i shkëputjes e komunikimit institucional me popullin. Ne kemi përvojat kaluara dhe ne e dim që çdo herë kur udhëheqja është shkëputur nga shqetësimet, nga nevojat dhe nga kërkesat e qytetarit, ajo udhëheqje ose është larguar ose ka është prodhuar krizë, sikur që në gjallë të masit. Unë këtu e shkakun kryesor në gjallë të masit sepse institucionet tona jenë të guhet të shurta me shqecimit e qytetarve, me shqecimit e bërgjishën e qytetarve. Unë dëshëraj që ne si klasë politike të jemi mrena shqecimit e qytetarve. Ato shqecimit e qytetarve të mjeremi, të zgjidhemi. Nuk është të tonë se ne mund të zgjidhem gjitha. Ne nuk mund të zgjidhem. Ne është të tonë e din. Ma letë në arsitojnë qytetarve tonë se sa ne vetë vetë. Në ata din që ka mund të bëjmë dhe që ka s'mund të bëjmë. Po pa duhet, ata duhet shojnë se ne po mjeremi me problemet e tyre konkrete. Besoj që kjo frim duhet të fillojë një herë për gjithmonë të reflektoj të klasa politike, të partitë politike. A me ndoni se mund të tecët për para me këto dukuri negative, me korupcion, me nepotizm dhe dukuri tjerë, në devion të qenë për njëshme shoqinë tonë? Jo, kjo është një gjë që duhet të shqetësoj këtë shoqëri. Për ata thash merë, nuk ka të më shqetësu statusi finali Kosovës. Mo të më shqetësu kjo. Dhe me thamë, në qovë se këto kryet kjo praktik, në qovë se këto arrit, që thash merë, aj kush ka parë mund të bëjë çdo gjë, atëherë Kosova ka një fatë pa qartë. Dhe në këtë drejtim, unë i ftoj institucionet e hetimore. Institucionet e hetimore i ftoj. Mos i të ndërpresin hetimet me vendime politike. Njo, dhe dyta, mos të fillojnë hetime me vendime politike. Po të lejojnë organet hetimore lirshëm le të përbojnë punën e tyre. Ashtu si që bënë një zdo vend demokratik. E jo me vendime politike të drejtërit, kun dhëtë të hetuar dhe kun zdo të hetuar. Sepse këna dëmëtën, e dëmëtën procesin e vendit, e dëmëtën procesin demokratik, e dëmëtën shëshirin tonë. Njën të nko, atyre njëzve, në këtë asët, gjykata dhe prokuroria, ata njëz duhet sigurohen, ata njëz duhet përkrahen, ata njëz duhet mbështeten në të gjitha format që ta kryen detyrën e tyre. Ata asnjëherë s'kan më mujt me kryet detyrën e tyre nëse krimi organizuar është futur edhe aty ku s'dohet. Aty, do të thonë brenda institucioneve. Por nëse krimi na futet brenda institucioneve, atëherë dështon një sistem i tërësishëm. Nuk dëshiroj dhe nuk dëshiron asnjë qytetar i Kosovës ta shë që institucionet e saj të kriminalizohen. Ky është rreziku që ne nuk guxojmë ta lejojmë, nuk guxojmë na ndohet këtë gjë. Dhe në këtë drejtim duhet të luftojmë. Jo me komisionat ad hoc, po duke filluar nga institucione. Standardet që janë parashit nga faktorin ndërkombëtar duhet fillojnë zbatojnë nga ministrit, nga vetë parlamenti, nga qeverit, nga partit politike. Nuk mund kërkon ti nga qytetari i thjesht të çojë standardin, sepse i shkretë ka gjën dorë. Ai do të jetojë, do të funksionojë ashtu siç drejton organi lokal atje drejt organit qendror. Ato standardet duhet më së pari nga ministrat, nga qeveria, nga partitë politike dhe institucionet tjera, ne duhet të cilëmi në bazë atyre standarde, të respektojmë dhe pastaj reflektojmë pozitivisht të qytetarët tonë. Unë shpresoj që kjo frym, kjo logjik do të fillojë të funksionojë në Kosovë.
edhe më skorcejet asë një i cili është implikum në krimi dhe korupcion. Jo në amën politikës, për jetë politikës ose për jetë një deklaratët mirë ose për jetë një veprimi politikë të kurseje njës. Ata të cilët janë të zhytur në korupcion krim, ata nuk duhet të kursejen, sepse ata janë të vjedhën djesë në këti poblit. Kushtë që tjetë? Ju keni vizituar disa familje të dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve të luftës VQK-s. Si keni parë të jetojnë kurse shumë të mjerueshme. Çka duhet të bëjnë institucionet tona drejtim të përmirësimit të pozitës së tyre të përgjithshme? Gjendjen e tyre e dimë kohë të tyre tash të gjithë, por këto po mbesin konstatime. Unoni, dilni dhe shqyqoni, televizion ju e shpesheri ka bërë publika të gjitha. Po kjo ka mirë vetëm dhe aty, dhe në media. Dora e qeverisë, dora shtetit duhet të ndihet ata njës. Një projekt leqë, ose leqë është miratuar, shpresoj që kjo leqë do të rregulloj problemet e tyre. Mos harani, ushtari u që kështë nuk ka nevoj për limosh. Asë në rast social nuk është ushtari u që kështë. Asë familja dëshmorit. Ajo është obligimi shoqërisë kosovare. Shoqëni, si shoqëri kosovare kemi obligim dhe tyre. Jo ata me në shtri dorën. Ata kanë shtri dorën vendit vetë, kur ka qenë nevoje kanë dhonë vendit. Ne kemi obligim si shoqëri, këto kategori, njërzore, tanim që obligim për ta pasër ato që e drejtojnë. Nëse kur gjë tjetër, tjarujnë krenarinë atyre djemve, atyre familjeve, fëmijëve tyre. Prandaj, shpresoj që tash me miratimin e këti ligji, përfundimisht, dhe fillojt për kujdesja institucionale e këtyre kategorive që të istat kanë vizituar disa familje që janë njërë zakonisht një gjendje tepër tron ekonomike dhe tash po del po dëshmohet aja se shenë e qartë se që kanë vërtet ushtari i vërtet ushtishin të atë Kosovë që ka kushtë e tanë tash po shihet uzërpimet se që kanë bërë 2000-2001 me 2 apo 3 vetë ose 2-3 komandanta të cilët, mëse në fejze komandantat të cilët e kanë shvizuar emin e luftës, kanë bërë gjërë, po jo është tarit. E në mija djem që se djem nuk kanë askun të sistemuar, askun nuk kanë të punësuar, kanë një gjendje katastrofalin e familjet e tyre, nuk kanë ku të jetojnë, s'kanë shtëpi. Pandaj mendoj që kjo, në këtë drejtim, nuk e institucioni jo duhet i afrohet. Pa e sa ka mundësi, përseri përthëm, njerës të tonë e din sa ka mundësi kjo qeveri edhe vendi ynë për t'indimuar, ne nuk e mundësi, se bëgjeti Kosovës është sa ka klubi Barcelonës, ato 600 milionës kemë ka qëkym, mi përnë qënë se qatë bëgjet, që edhe ashtë është, edhe ashtë me vogël, i gjumë i tonë me vjedh, atë jasë me të kërgjën për ata njerës, që ato që a kemi të administrojme është nësi dohet. Shpresoj që tash me këtë projektizë ose me këtë leqë do të fillojnë për kujdesa institucionale edhe që ashtu kështu është të banume. I lutëm leqë dhe leqë shqyqani në kërënësi se që pasjele kanë pasën ndaj shlëftarëve të tyre në Bosnia, që gëmi, për fundë dhe dhe Serbibre, që e cila ka umë lovë të kështu që farë për kujdesi kanë, besa këta njerë që s'kanë kërku kujgja për këti vendit, e meritoj një të pakten një respekt ndryshe. Unë me ndi, edhe këtu përsëri vjen shprehje vetë qytetari. Ata njëzën të mëjtë qytetarë të Kosovës, me ndima personale, mërgjimtarë tonë të cilë të kemi reje, por për një kohë gjatë vazhdojnë, përse i të ndihmojnë familjeve të dëshmorëve, invalidëve, kështu dhe ashtu mbahën jetë, ashtu që si mbahët. Mirë po, këtu të ashtuot, ata njëzë po kërkojnë ndihmë nga institucionit se kanë luftuar për me bëshë shtetin, dhe të shërën për kërdesë shtetënore, jo solidaritet, kur ti ki mosimi i dërgu diqë Por nuk ka vish këto kategori, një dëshërë me kategori tjera, që një kategori të pensionerve. One ka në shkuar e këndonë zëtë në asim domi, në djesë pasë kërë kretarë të pensionerve. Kërë e rrëva, ishën në vizit në të shëqat atyre dhe të reguan të rrëtë 30.000 pensionerve, për 3 vjetë dhe që në këtyrë kanë vdekur. Dhe që si kanë vdekur. Ata mëritojnë një pleqëri, fund tjetët të dëniteqme. Jo mëritojnë, po ata kanë paguar për një pleqëri tjetët të dëniteqme. Dhe nësi, edhe aty, ata e dinë pushimin dhe kapacitetin tonë, mirë po, ato që ka dojnë, nuk e dojnë si lemosht, e dojnë si diçka që e kanë dojnë vetë me kontribut. Se në fundi, këtë që ka kemi sot këtu, është investimi tyre. Tani të këthejmi një qështë tjetër, cilë është roli i medjave në këtë fazë të rënsishmet në cilën po kalen vendi ynë? Sa e në to transparente dhe në shërbim të interesat të qytetarëve të Kosovës? Dhe...
roli medias, unë mendoj që roli medias në këtë hapsirë demokratike që në këto proces që kalon Kosova shumë tepër e rëndësishëm. Televizionin publik, në këtë televizion ku jemi në sot, është për mua është institucion. Si institucion demokratik, si institucion, si pjesë e institucioneve tjera të Kosovës të cilat e kanë barën kryesore të ndërtimit të shtetit, vetë shtet që përdojmë. Ato i fenomene që përmena unë, jam pikërisht punë që duhet bën nga këtë televizion, për t'i zbardhur, për t'i paraqitur këto qëndrime. Unë mendoj që televizioni publik, në këtë rast, Radio Televizioni Kosovës, duhet të jetë shërbim qytetarit. Jo shërbim të grupacionit. Jo shërbim të një elitet ngushtë të Prishtinës ose të Gjakovës ose kur ta dijon, po duhet të jetë komplet në shërbim të qytetarit. Rujtja, ky televizion është drejtaria e qytetarëve të Kosovës. Ky ka obligim të jetë në shërbimin e qytetarëve të Kosovës. Ky duhet të jetë edukative, kulturore, e të gjitha ato që janë në shërbim të njerëzve tonë, për shkak se ne e paguajmë këtë televizion. Ky është i joni. Televizionet private kanë një filozofi tjetër, komerciale, është në interesin e po televizionit publik i Kosovës. Ne si qytetarë duhet të arruajmë këtë televizion publik, po njëkohësisht televizionit publik duhet të jetë në shërbim të qytetarit. Prandaj edhe në përgjithësi mediat, mendoj që kanë një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në këto, në zbardhjen e këtyre problemeve, në korrigjimin e politikës. Në korrigjimin e veprimeve tona politike, sepse ne gabojmë, po media është ajo që na korrigjon. Media është ajo që nuk na lë për të harruar, hap temat e cilat ne pastaj duhet të shtym në gjithë institucione. Në institucione. Shpresoj që në këtë drejtim komunikimi i medias me politikën, me shtetarin duhet fushit pikërisht në këtë rrugë, në drejtim të bërjes se një shoqëri demokratike, një shoqëri e cila ndërton dhe respekton vlera dhe lufton antivlerat. Unë mendoj që mediat në Kosovë, kushdo që ik shmanget nga këto vlera, ose futet në ato fenomene negative, nuk duhet të kursejnë, pa marrë parasysh çfarë bindje politike ka. Fenomenet negative nuk duhet kursejnë. Kushdo që omran aty në fenomenin negativ, ja pa thajrin. Gazetarët si kanë shpallur personalitet vitit, konkretisht klubi i gazetarëve, Beqemësiu në Gjilan, si vlerësoni ju këtë mirënjohje, këtë fazë? Për mua është themi nderi i madh që më kanë bërë klubi gazetarëve në Gjilan. Nderi i madh për vetë faktin që ka nga një shtresë njerëzve të cilët janë korrigjuesit e asaj që po tan politikës, janë hapësit e proceseve në politikë, me vetë politikën dhe në jetën e Kosovës, prandaj unë kam qenë nderuar me vetë faktin që më ka ardhur nga një çmim nga një asociacion i tillë. Dhe shpresoj që komunikimi im edhe me atë klub, edhe me gazetarët, nëse si do të jetë komunikim transparent i hapur dhe në shërbim të përbashkët. Politikanët dhe gazetarët kanë diçka të përbashkët. Interesin për të servuar informacionet ai për të servuar lexuesit e tij, ndërsa politikani qytetarit ose votuesit e tij. Dhe lufta është e dyanshme, do të thonë interesi është dyanshëm që ajo informacion të jetë sa më drejt, sa më sinqert dhe sa më shpejt shkojë te votuesi ose lexuesi ose shiqësuesi i vetë gazetar. Ju gjithmonë keni mbështetur iniciativat e të rinjve dhe po ashtu ju keni ata ju kanë mbështetur të rinjt, ju kanë mbështetur gjithmonë aktivitetet juaja politike. A më të vëjsin rënia Kosovës në realizime në reforma konkrete në skenën politike kosovare me vizionin tuaj të qartë? Unë mendoj që Kosova vlerën më të madhe që ka sot është faktori njeri, resurset njerëzore. Prandaj edhe ne si klasë politike, si institucione këtu duhet jetë investimi parë. Ne duhet të investimi në njerëz tonë. Që vetë një shpëtim i yni është për të hecër dhe për mujtë, sa do pak të afrohemi atyre që kanë hecër me shegu para nesh, është në qosë investojmë në gjeneratën e rej, atu në faktorin njëri, duke investuar në faktorin njëri, në të rritë tanë, ne investojmë në talmen e këti vendit, në talmen e të kuptuarit, në talmen e të menduarit, në talmen e të jetuarit jetës më të mirë në Kosovë, sepse nga njëri u bërën gjitha gjë. Dhe në këtë drejtim, Kosova ka këtë përfasi. Kosova e ka një numër, dhe më të një pjesën më të madhe të popullatës saj gjeneratë e cila është e etur për të pasur mundësi, edhe për të punuar, edhe për siduar, për mbi gjitha për të marë përgjësi. Ne kemi një rinit e përgjeshme.
ne kemi një rinje e cila piqet me fjallë populare para kohë, për fakt se është në rëvanat gjithë zakonisht shtia e tonë. Por në qovë se, kësa i rinje nuk i ofrohet perspektiva, në qovë se kjo rinje nuk eshe objektivin nga kushta e asaj, nesër do të ndodhë ajo që po ndodhë, kur do që të vëdë mundësia largohet nga Kosova. Ike e trurit nga Kosova është rreziku që do të na vije në ndër këtu që do të ballafaqohemi me këto dy vite të ardhme. Mundësitë e largimit nga Kosova dhe trurit janë jashtëzakonisht të mëdha, edhe ashtu i ndarguar shumë. Prandaj ne duhet shpejt të bëjmë programe strategjike që talentët njerëz tanë ti shkollojmë, po ti kthejmë në vendin tonë për të shërbyer, për të punuar në Kosovë, ti krijojmë hapësira për të punuar ata në Kosovë, për të investuar në Kosovë dhe pastaj nga puna, nga aktiviteti juaj krijojmë hapësira edhe për të tjerët, për gjeneratat që vijnë. Unë dua të them një gjë, që ndoshta nuk lidhet ai përveç me pyetjen e juaj. Ju lutem, deri më tani ka mund të bëhet një gjë kaq të thjeshtë për sportin kosovar. Dhe ka mund sporti Kosovar të jetë në rejme ndërkombëtare. Mund nuk askush të më vinë që s'ka mund sporti Kosovar të pak në 2 vite fundit të jetë në rejme ndërkombëtare. Po nuk, nuk mundet sportin Kosovar të bëjmë vetëm federatat e shkreta. Ta shtynë këtë qështje në drejtime tjetë. Kjo duhet kjo qështje politike. Po kjo duhet argumentohet. Pse është e nevojshme që Kosova, klubet e Kosovarit të dalin në rejme ndërkombëtare? Sepse kjo rini e izoluar në këtë mënyrë kthehet në një depresion. Ne edhe ashtu s'kem punë, ne ashtu s'kem perspektivë. Domethënë gjithë ata talentët sot po na mbesin. Kosova është një vazë e izoluar. Kemë nevojë për hapje, kemë nevojë për komunikim rajonale, kemë nevojë për ndërlidhje rajonale e evropiane. Prandaj, edhe ne këtë drejtim, po dalshim me disa argumente të shëndosha, sigurisht që klubet kosovare, edhe basketbollit, po pse jo edhe futbollit, qysh mund të do të ishin ndalë ndërkombëtare. Unë këto kam këto përkaj sepse kam biseduar edhe me disa ndërkombëtarë që kam pasë rasin të dy muajt e fundit që tem të cënë kam hapër me ta kam thënë që kjo gjë ka mund të bëhet ndoshta vitin e kaluar. Po më pra si flamuri, se flamuri klubi nuk ka nevojë me pas flamurin e shtetit për klub. Prishtina ka flamurin e vetë, ashtu edhe drita e Gjilanit, Dukagjini i PS e Trepsha. Po mendoj që në këtë drejtim, nga njerë po më duku që gjëra këju shkojmë ashtu që ka puna del në rrugë. Duhet ta kemi një projekt, një strategji të qartë, për si të shkohet për gjëra më të lehta, që neve na duket dikujt i duhet asgjë sporti, por shumë e rëndësishëm ose segment shumë e rëndësishëm kulturë dhe për rinin, kultura. Kur dikush kulturën se përmend sepse është çështje që nëse s'ka shumë të ndera. Do të rrimë edhe një pyetje në fund, zgjedhjet e lokaleve ato në nivel qendror nuk janë shumë larg. Jo mbrëm sa se pas zgjedhjeve tashme Partia Demokratike e Kosovës do të jashtë dorën opozitës së re që do të krijohet. Çka do thotë kjo? Kjo është filozofia politike që duhet të bëhet në Kosovë. Kjo do të thotë që ti jesh në pozitë, nuk do të thotë ti nuk të jesh në pozitë, do të thotë që duhet të përjashtohesh se tash unë kam pushtetin dhe unë bëj me po çka do. Sepse në këtë rast, opozita në vendet demokratike, me sa di unë, opozita është një... Gati thuj është një lloj pushteti për pushtetin. Do të thonë, është respektuar, janë zakonisht shumë nga pushteti, por respektuar edhe nga opinioni kritik, të mungojnë masa kritike. Do të thotë që nëse opozit, do t'ja shtin dorën për gjitha projektet më rëndësi nacionale. Më rëndësi për qytetarën e Kosovës. Si ashtin dojnë opozite për ta ndëgjuar mendimin e opozite, po jo vetëm për ta ndëgjuar, por të marrë çdo amandament në ligjet e caktuara, që janë në shërbim të vendit, duhet mirën. Këtu duhet largohen energjitë negative. Nuk duhet shqeqohet kush po propozon, i cilës parti propozon një vendim, po duhet shqeqohet se qka në po propozon, dhe sa është në shërbim të qytetarit. Pozitën këtë rast, dhe sa e ndihmon në qosin nga opozita vinë propozime, projekt ligje që janë në shërbim qytetarit, sepse aja e ndihmon me boqeveritin e mirë, se dhe një ligjë të mirë që e mështetë qytetarit, dhe këta veç sa e shtën rejtingun pozitës. Prandaj, ideja është këtu që të jesh në pozitë, nuk do të që ki të drejten ekskluzive të bësh që ka dush me Kosovën. Jo, të jesh në pozitë, ki përgjësin më të madhe, po jo e vetëmja, sepse ki edhe një opozitë e cila ka një elektorat, që duhet ta respektosh, që duhet janë dëgjosh mendimet, të jesh e durushme, pozita duhet jetë e durushme kashi opozitës. Nga njëherë të bëjë lëshime, nga njëherë të i përbin gjërat, sepse nga pozicioni që je, e ki për obligim të ndëgjosh, sepse opozita është korrigjuese e pozitës apo e pushtetit. Dhe kjo ka qenë filozofia
që mendoj që duhet të shtrihet në tërësi në Kosovë, edhe në formë një kjo krijon edhe hapësirën për të komunikuar dhe bashkëpunuar liderët ose faktorët politik të gjitha partive bashkë njëra me tjetër. Zotëri Fatmir Limaj, ju falenderoj shumë për këtë intervistë ekskluzive për Radio Televizionin e Kosovës dhe një herësh ju dëshirojmë suksese në skenën politike kosovare. Faleminderit. Shikues të nderuar, mirë pashëm në emisionet e tjera.